Data 1 maj zyrtarisht duhet përkonte me nisjen e sezonit turistik në plazhin e Velipojës, por duket se këtë vit ky plazh nuk është gati për të pritur vizitorët. Panoramat që të ofron sot Velipoja duket shumë larg pritshmërive për të ofruar një shërbim të duhur dhe për të kaluar pushimet. Pasi për gjatë gjithë vijës janore kemi ende gërmallat e objekteve të cilët u shkatruan nga aksioni i KMT-s, të nisur pak ditë më parë në plazhin e Velipojës, për të mos folur më pas për mbeturinat të cilët kanë pushtuar kudo këtë vijë janore nga persona apo turistë papërgjegjshëm, të cilët pasi kanë kaluar çaste me shoqërinë e tyre, nuk kanë preferuar që mbeturinat t'i hedhin në vendin e caktuar. Kjo është panorama që të ofron sot Velipoja, as pak gati për çeljen e sezonit turistik. Mbetjet e inerteve të objekteve janë kudo, ndërsa punonjësit e bashkisë kanë nisur matjet për ndarjen e hapësirës së shezlongëve. Pavarësisht kësaj, duket se temperaturat e larta kanë favorizuar vizitorët e parë në Velipoj, të cilët po shijojnë edhe detin. Euronews Albania u interesua pranë bashkisë Shkodër për nisjen e sezonit turistik në Velipoj, por deri më tani zyrtarisht nuk kemi ende asnjë përgjigje nga ky institucion.